Panajiri është dendarja e çmimeve të Mhm. përfitshme, janë çmimet që ndan shoqata e botuesve, për botuesit, shkrimtarët, për kthyesit sipas zhanreve dhe është një juri prej 5 vetash, për profesionist, njerëz të lidhur me librin, të cilët kanë filluar punën muaj përpara me prurjet e reja të shtypive botuese, duke lexuar librat për të vajtur në një shortlist dhe nesër më në fund do kemi fitusit që unë mezi po i pres. Edhe thjesht kurreshtje apo për të parë Sa nëse unë ato fituesi va? libra i kam zgjedhur. Ndërkohë, nuk e di akoma numrin e sakt të fituesve që do jenë, do ta zbulojmë nesër pas zhanreve. Kështu që në orën 12 jeni të ftuar, po bëjte njoftimet publike Pse jo, tani po pa tjetër, ne jam shumë i bindur që ne për ndarjen e do çmimeve. kemi lidhje live Po po. ndërkohë paralelisht. Iva, është hedhur lista e atyre të cilët janë kandidat për çmimet, apo Jo, janë sekret? në përgjithësi janë lista, jo nuk janë sekret, dalin pastaj dhe më vonë, por në rrethin ton dihen pak a shumë, sepse dihen për shembull çmimi më i lakmuar është gjithmonë libri i vitit, që është autor shqiptar, romani i vitit, kështu që dihet pak a shumë kush është futur këtë vit, kush janë shkrimtarët që kanë botuar romane, dhe është një gjë që diskutohet për shembull me stendave. Do kemi për shembull kemi Ben Blushin, kemi Enkel Demin që shkruan me emrin Tom Tom Kuka, Kuka. kemi Virgil Muçin, kemi shumë prurje, edhe do të thonë besoj ndjes sepse në këtë orë jam dhe e lodhur se kam dalë shumë herët edhe nuk mund t'i citoj të gjithë dhe duke cikur po mbaj me hatër vetëm këta që njoh, edhe mes këtyre Po. prurjeve të shkrimtarëve më të mirë, njëri do ketë çmimin e shkrimtarit të vitit nga shoqata e A botuesve. ka mundësia, do t'jetë mundur ndoshta për të rrëmbyer një çmim të tillë edhe nga shoqata e botuesve, autorët të cilët vinë për herë të parë në panajirin e librit? Shiko, pak e vështirë, është ke vështirë, është kjo më vjen, është pjesët e mia që më vjen dhe më pak më shumë keq duke qenë edhe unë para disa vitesh autore në tentativa, po kam dhe miq të miq janë autor. Panajiri ka të mirat, kjo këtë plas jo si zëdhënëse, po Po. si Iva gazetare, ka të mirat e ti të më dha me prurjet jashtëzakonshme, por kjo prurja jashtëzakonshme bën që në një vend kaq të vogël që gjithsesi është me numër të vogël njerëzish dhe me numër edhe shumë të vogël lexuesish, që edhe të biesh në sy, duke qenë një shkrimtar i ri do duhet të bëj përpjekje titanike e para që të lexohet, të bjerë në sy që të zgjidhet libri i tij dhe të lexohet dhe të bjerë në sy të duhura të juris që ta fusin në të është sigurisht Po. shtëpia botuese që ka vlerë, lobimi që bën shtëpia botuese për t'i çuar këto libra, kjo që është një zinxhir. Por unë mendoj që gjithsesi një shkrimtar i ri nuk ka pse të dekurajohet që po ndeshet me kolosët. E mira është që po boton, është fat që boton, të gjej lexues, do gjej Atëherë, lexuesit mirë, do të të edhe pyes, kush ai i gjen vet e gjen shtratin vet, dhe rrugën. patjetër. Do të pyes pak, a është dikush që i mungon këtij panajiri këtë vit në mendimin tënd? Mendim të sinqertë, jo si zëdhënëse, i mungon këtij panajiri, i mungon Blendi Femziu që të sillte pak më shumë njerëz, është plot me njerëz, por me njerëzit e pijat nuk ngopemi, nuk ngopemi kur. Nuk nga beni Mund asjerë, të pa. thotë mezi hecja mes njerëzve, mezi hecja, mezi kaloja mes njerëzve tani mbas dite, ka shumë kishte edhe vazhdoja shkruaja, nxirja story, mos mungonin panajirin e Mos më librit, dhe i ngani. thash vetes mos u ngopshi tani se është E vërtet, po. por jo. Shiko, është emra, për shumë mbaj mend para 5 vjetësh ku isha dhe si autore në Panjir Po. edhe ishte Blendi Fevziu, Arbana Osmani, sa doj që asnjëri prej tyre nuk ishte me letërsi, sillni një prurje njerëzish që nuk ka lidhje me Panajirin. Njerëzit që vinë në Panajir vinë, nuk e humbin kurrë, edhe por ata sillni dhe nga këta njerëzit e tjerë që i ndjekin personazhet e tyre nga Absolutisht. ekrani edhe vinë t'i takojnë. Dhe për mua shanset që të blejnë dhe një libër të dytë, të tretë, do me thënë, unë e shof pak më gjerë, shpesherë botusit kanë ca përplasje me njëri tjetërin, thonë, nuk duhet një ai lloj lexuesi, unë them që çdo lexues është lexues i mirë. E Njëri vërtet që është, blen e njëherë një vërtet. libër, kalon kohën, ka shanse që të kthehet, të blej
ta rikërkoj atë kënaqësi të leximit sërish. Iva, të falenderoj shumë që ishe në këtë bisedë. Shumë falenderit dhe shpresoj të shihemi nesër në Panair. Absolutisht, absolutisht. Të përqafoj fort. Edhe faleminderit, shumë suksese me vazhdimin.